pa tjetër që ne ne kalojmë tek receta tjetër për cilën le ta nisim duke i lexuar produktet. Çfarë recete do të përgatisim? Receta e dytë, sot kemi më pak receta nga ditët e tjera, duke qenë se kemi dhe hapësirën tjetër të horoskopit dhe të bimës dhe shëndetit për ditën e sotme. Çfarë tregojnë thonjt për shëndetin tuaj? Kjo është tema e rubrikës më pasme. Mishpule në brum sufle është receta. 2 gjokse pule, 2 kokra vez, 1 filxhan çaj vajulliri, 2 lugjele miell, krip piperi zi. To janë pak produkte, ja u kemi bërë më të thjeshtë sot recetat, anvisave, në mënyrë që edhe këto recetat të gatuhen dhe të nashkruani për rezultatin që do të kenë. Ecim tani me marinimin. Në një letër telefon nga Rimet, të vendosur mbi talierën ton, do të marinojmë sigurisht filetot e pulës. Po le të flasim pak për kompaninë Rimet, sepse sigurisht në këto të ditë festash janë produkte cilat e bëjnë më praktike ditën ton, më të thjesht, duke, ja, si që shohim, nëse nuk do kishim këtë qese, ose letër telefoni, sigurisht do të mundoheshim pak më tepër, ose do të pastronim më tepër produkte. Nuk është e mirë atyrave, nuk është që ta vendosim në dras, ose drasën e vendosim me krypën e trash, si që u kam thënë, ose... Dhe mbi to vendosim filetot. Jo, të gjithë e kanë krypën e trash, ose duhet shkojmë tani të blejmë krypën e trash, kemi një bazë të tillë, që është një kompani shqiptare në fakt, po, por që operon edhe jashtë vendit ton, pra eksporton produkte shumë cilësore, që i duhen çdo kuzhinë, çdo anvise, si letra, letrat e kuzhinës që janë shumë të mira me një përqindje të lartë ose 100% celulozë pastër, me një cilësi të jashtëzakonshme, sikundër edhe letra e pjekjes apo letra e aluminit apo qeset plastike me zinxhirin rrëshkitës, telefoni që duhet patjetër stika dentot, gjithçka tjetër. Nëse do të vizitoni dhe faqet e Rimedit në Instagram apo në Facebook, ku publikojmë vazhdimisht këto produkte me karakteristikat përkatëse të gjithësisë, do të kuptoni se sa e rëndësishme është një produkt cilësor. Duke qenë se çdo produkt që ne blejmë, nuk e dimë nëse ka kimikate, nuk e dimë nëse lëshon kimikate gjatë procesit termik, prandaj duhet gjithmonë edhe letra duhet cilësore. Për të patur ne... gjitha produktet cilësore, kur flasim për shëndet, edhe letrat edhe produktet e tjera me cilët ne paketojmë ushqimet, vendosim ushqimet, patjetër që duhet të kenë një standard edhe një cilësi. Ne marinuam fileton. Do të kalosh te standardi im këtej? Do kalosh këtej? Po, ndrejmë vendet. Këtu vajin e ke vend të ngrohet po, për ti. Po, që ta shikosh. Mos na diqesh. Mua më duhet i nxehtë, po në momentin që merr pak më tepër nxehtësi, pa largo pak më tutje. Ktu, unë do të rah të bardhat e vezëve. Pra do të krijoj atë marengën. Me pak fare krip. Pra nuk po marr një pirun, apo i bëj shpejt e shpejt? Po. Se ne kemi masa, nëse ne kemi 4 gjokse pulesh, atëherë ne na duhet direkt sa vezësh. Po. Pra do bëhet një marengë e cila do të na shërbejë për t'i lyer. Po. Pra ekziston në mënyra të ndryshme. Okay. Kjo quhet në sufle, në brum. Në brum. Kurse mund të ekzistoj në kotolet. Po. Pra në kotolet me bukë të thekur, po, ose miell edhe vez. Edhe galet, ose e thjesht fare, miell vez. Po. Miell vez. Pra kjo më duhet marenga. Me pak kryp, i kam shuar pak kryp që pare nga mos këtë atë tjetë pashije, sepse në vetë vete mare nga vërtet është pashije, nuk ka as kryp, as sheqer që të vinë, të jetë të dyshije. Po, të jetë të dyshije. Pra në dy të bardhat e vezës, po i përdorim për një filet të trash, cilë ne kemi ndarë në tre pjesë, po shofë. Pra unë tu kam tu një gjoks pule, të plot, dy që e kam darë në tre. Të filetuar, pak më të hollë. Tani, vajnë po e largoj pak? Po, largoj e pak? Po. Shumë mirë. Ja që këtu, më krijua masa e marengës. Super, e largoj këtu. Dhe,
fillim procesin. Kam. Po e largojmë të verdhën e vezës. A, të duhet përsëri reaksia? Jo, nuk ka nevojë. Këtë do ta kaloj me. Tu mund ta shtoj me pak ujë ose me pak qumësht. Sërish do të vendos pak ostare kripën. Pra që të ken shijet. Kripën dhe piperin. Sa mi që nga bërë marenga? Ja. Kjo është rezultati, pra kur kemi një marengë me pak sekonda, me një reaksie të shpejt, ja, do ta bëni në këtë formë. Tani, nëse ajo shtohet këtu, aty do shtohet. Lëshohet pak, nuk qëndron këtu. Aty do shtohet? Si re. Pra edhe pjesa e të verdhës, sepse në pikset, shumë shpejt pikset, duhet të rrihet po aq mirë sa edhe e bardha. Tani këtu, do ta shtoj, ja, një ke merë dhe këtë. Mos të ullur, volumen. Për të mos ullur volumi dhe të jetë pak si në ajer, themi, si ajrosur. Si ato ret që kryohen nga marenga e bardh. Tani aty do të zhyten po, filetot? Po. Do tjetë edhe në mjerë më pas, pas. Shofim tani radhën, duhet vendoset në një pjatë të shesh, në një shketë si përfaqe. Okej, le ta largojmë. Si kishte edhe njëherë ta kujtojmë në përsëri... E zhytur? E zhytur në... Po, në brumë, ta shofim recetën me produktet, po ashtu me këtë titull do t'a gjeni sigurisht edhe në YouTube, në kanalin ton, në Reze Djeli, misht pule në brumë sufle. Kështu ta klikoni, dy gjokse pule, dy kokra vez, një filxhan qaj vaj ulliri për t'i skuqur, dy lugë gjelle miel, kryp dhe piper të zi. Filojmë tani me skuqjen, sepse do t'i skuqim edhe do t'i shijojmë. Pra, ne po t'duam, duat t'i japë të dyja versionet. Ne po t'duam, mund të shtojmë pak miell. Aha, të këpërzjerja, kur të jetë në fund fare procesi përzjerjes. Pra, kjo është një gatim në 2-3 alternativa. është një gatim në 2-3 alternativa. Në 3 alternativa, është tamam. Po. Pra, ose ne po duam i shtoj miellin këtu, ose e kundërta e pudrosim me miell. Po për të qenë në formën e sufles, në formën e sufles. Ka të ketë volumin. Pra unë dua ta punoj avash. Ngadalë. Kjo shtresa e miellit do të krijoj pra për këdelin nuk e duan vetëm njerëzit, e duan lulet, e do ushqimi. Pra kaq lehtë. Kaq lehtë. Pra kjo është duke e marrë me të mirë. Këtu ku unë kam, gjithmonë janë gatime sipas Albanës, nuk do të harojmë. Sërish një pudrosje tek filetot. Po. Një pudrosje me miell. Për arsyen e vetme. Për arsyen e vetme që nuk lëm lëngje. Tek mishit, të produkti i mishit. Do të fahet mirë. Fillimisht me një letër, me rimedin, e përthithim gjithë lagështirën që do të ketë mishit, dhe më pas e përforcojmë këtë me miellin. Ja. Se që kemi kështu, la edhe unë pak duart. Po. Është gati tani për të skuqur tre filetot e pulës, të zhytura në këtë suflen që përgatitëm. Vezën e rahur, mirë e mirë. Të shojmë shijen, por edhe beso du të ketë edhe pamje të bukur. Është si me, po. Me ngjyrën e artë që du të marrin në skuqet vezës. Pra, më duhet tani nxehja, në momentin që ne e kemi nxehur shumë, pa tjetër që e largon, sepse nuk duhet nga kryohan ato të nxirat. Ose si shë bëjmë shuarjen me verë, bëjmë shuarjen sërisht vaj në vaj. Ja, kur që ndronë për shumë supa, si që e thamë pak më herët, nëse do të serviret e ftohtë edhe në një vakë tjetër, pa u gatuar në qast, ajo në pikset këzë një ajkë dhe
me kalimin e orve, trashet më tepër. Ja, nëse heheq, kështu e largoj si... si ajk dhe si petrash. Kështu që kjo sup, sigurisht që do të serviret në moment. Dhe jo më kote e redaktisht të shiori pak. Po mirë bën, shumë mirë bën. Më duhet vaj super. I duhur. Super e shishme. Të linjë shiet mirë ajo supa, si kur të mbleth stomakun. Tani, kalojmë tek skuqja dhe është procesi fundit. Pasi i kemi marinuar, vendosur mbi vezën. Në vaj të nxehur, do t'i skuqim nga të dy anët. Pastaj servirja është edhe në plan të... Pra është në brumë, ja. Amfisave, një salat, apo kjo supa që gatuam, apo... kremi i spinaqit, ndryshe nuk mund të gatuhet më mirë spinaqit, sepse nëse e gatuhem në atë variantin që skuqet pak, ose e lëm të zjej më tepër se zhduhet, edhe ngjyra nuk është e duhura, por edhe shia ndryshon. Dhe kjo varianti që sollet Albana më pëlqeu shumë. Është kodra e mirë, ruan vërtet të spinaqi, ruan blerat e veta. Pa. E kemi thënë se ne duam të bëjmë një sup detox, përveç lëngjeve detox, patjetër që nëse ne kemi atë spinaqin e freskët, jo vetëm spinaqin baby, por edhe spinaqin e freskët atë, shumë mirë e marrim dhe në ujë. Po. Goxha e mirë është nëse ne ujin e kemi me limon, me kopër, që të ketë mundësi kopër majdanos, që të ketë mundësi që ne spinaqin ta vendosim në atë ujë detox, pra mos përdorim ujë tjetër. Është më së domosdoshme kur ne themi për detoksin, patjetër, që nëse natë kanën e kemi përgatitur që në dark, e mira e mirave është që në mëngjes ne e largojmë dhe e lëmë që të marrë temperaturën e ambientit. Po. Nëse ne duam të bëjmë detox. Është e vërtet. Kalojmë tani ta servirim apo do ta kthesh nga ana tjetër? Do bëj edhe këtë tjetër. Drejt fundit kemi horoskopin që të kemi vazhduar dhe të tilla temën që do të trajtojmë tek dima dhe shëndeti. Edhe gjatë skuqjes ajo merr volum, ë? Po, dhe siç e shikojmë, të unë ta kap mirë. Ja, shumë bukur. Por pra, dua të di e zhytur në suflet, e zhytur në brumë, po. Besoj se dhe temperatura duhet të jetë shumë e lartë sepse duhet të sigurohemi të skuqet mirë dhe filetoja brenda. Nëse e vutre, unë ndryshova temperaturën 2-3 herë. Po. Pra një herë mund zë shumë dhe unë e lash të mëftohet, ajo shuarja që ne themi vaj me vaj, po. Vaj me vaj, jo më kot. Gjua e popullit është e pasur gjua e popullit. E ka me kuptim edhe çdo shprehje. Edhe unë këtu do ta kaloj këtu. Niki, të lutem pjatën. Dhe do të përshëndetemi nga kuzhina për të kaluar tek hapësira tjetër. Në të rezën tonë do të flasim për këtë javë në këndvështrimin astrologjik me Jorgo Pullon. Ju pres të stak, lëre të skuqet, sa shduhet, po, Albana? Duhet. Më po e vendos këto që servirëm të përplotësojmë të rezën tonë, që ju pres pas pak, pas publicitetit në horoskopin e javës.